Barry Balla është 51 vjeçari shqiptar i cili humbi jetën në vendin e punës në Malt. Shqiptari që jetonte në Zebuk vdiq pasi çatia e një shtëpie të viteve 1920 në rrugën Sant Ignatius u shemb. Një 31 vjeçar shqiptar i cili është dhëndri i viktimës mbeti i plagosur dhe pësoi dëndime të leta. Balla, i cili ishte nga Librazhdi, prej 2 vitesh jetonte dhe punonte në Malt. Ai festoi ditëlindjen dhjetorin e kaluar dhe ishte baba i 6 fëmijëve, ku më i vogli është 12 vjeç. Para ditën e së shtunës, një mur u shëmb duke shkaktuar shembjen e çatis, ndërkohë që dy punëtorët shqiptar protestonin vendin për të parë nëse mund të rezistonte punimeve të planifikuara. Ndërsa kompanisë u miratua leja nga Komisioni i Planifikimit, ata nuk mund të fillonin ende punime derisa të kalonte periudha e hetimeve. Pas shembjes, autoriteti i ndërtimit lëshoi një deklaratë duke thënë se punimet nuk ishin sankcionuar ende, dhe kryeshin pa leje të nevojshme.